rreth 300 student master të Universitetit Europian të Tiranës kulmuan të njëjtën rrugëtimin e tyre drejt formësimit akademik dhe profesional me ceremoninë e diplomimit. Duke kryer hedhjen tradicionale të kapeleve të kaltra, tashmë për ta nis një tjetër kapitull në jetë. Ceremonia e këtij viti kishte veçanti faktin se përkon me 15 vjetorin e nisjes së programeve të formimit akademik të nivelit të dytë master pranë UET, njërisi e sistemit arsimor shqiptar që erdhi pas implementimit të sistemit të kartës së Bolonjës. Në fjallën përshëndetse, presidenti Universitetit Europian të Tiranës, Selami Xhepa, tha se fal impaktit pozitiv që solli sistemi i kartës së Bolonjës, është mundur të zgjerojë ndjeshëm frekuentimi i arsimit e lartë nga të rinjt. Kjo ceremoni përkon me 15 vjetorin e nisjes së programeve të formimit akademik të nivelit të dytë master pranë universitetit tonë, njërisi kjo në sistemin tonë arsimor që erdhi nga adoptimi i parimeve të kartës Bolonjës. I ftuar nderi në një fjali motivues, kryetari i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë Eduard Shalsi kujtoi përvojën e tij që nga pasionet fëmijërore, emigrimi në Greqi dhe deri te kthimi në Shqipëri, karriera si bankier e më tej kalimi në politikë. Shpeshherë në jetë tentojmë të shmangim gjërat e vështira, nuk i kemi qef sakrificat, por ballafaqohemi me to dhe pengesat në fakt do të jenë rrugët tuaja. Mos i shmangni, përballuni me to. Në fjallën përshëndetse për të diplomuarit master, rektori UET-s Tonin Gjuraj theksoi se qasja në Universitetin Europian të Tiranës është gjithmonë të pasurit në qendër të vëmendjes interesin e studentit. Jemi rritur si universitet në çdo aspekt, në cilësinë e mësimdhënies, në kërkimin shkencor, në projekte dhe si pasoj në impaktin për shoqërinë shqiptare. Sot padyshim me fort sukur shohim fytyrën evropiane që ka marrë ky universitet, fytyrën ndërkombëtare të tij. Që prej viti 2008, kur nisën programet e para master, rreth 7500 student kanë si një lloj pasaporte diplomat e Universitetit Europian të Tiranës, të cila do t'i shoqërojnë ata me krenari gjatë gjithë karierës së tyre.